Që nga dita e njëjtë dashur miq, atëherë kur paniku I kapi qytetarët për furnizim me mallra bazike, administrata tatimore e Kosovës ka reaguar në bazë të ankesave të qytetarëve duke ndëshkuar 120 biznese për ngritje të çmimeve. Masat rigoroze ndaj bizneseve janë ndërmarrë veçanërisht kur Ministri I Financave Besnik Bislimi me vendim kërkoi nga administrata tatimore e Kosovës që të ndëshkojë bizneset që funksionojnë në mënyrë të pandershme duke ngritur çmimet në këtë formë. E që nga ajo ditë, administrata tatimore e Kosovës ka pranuar 3152 denoncime për shtrenjtim të produkteve. Megjithatë, për më shumë detaje ne do të kemi mundësi që të lidhemi drejt për drejt tashmë. Ja kemi një lidhje drejt për drejt me drejtorin e përgjithshëm të ATK, zotriun Ilir Murtezaj. Tungjatjeta, zoti Murtezaj. Përshëndetje. Uroj të jeni mirë në radhë të parë, natyrisht ju jeni një nga institucionet që punojnë e këtyre ditëve, jeni edhe në terren, varësit e institucionit tuaj janë në terren. Kështu që po besoj se të gjithë jeni mirë, të gjithë punëtorët e administratës tatimore janë me shëndet të plotë. Po, fatmirësisht, deri tani nuk kemi ndonjë rast nga stafi ynë I cili është prekur nga virusi korona, dhe për këtë sigurisht që ndihemi mirë, po njëkohësisht ne si zyrtarët e administratës tatimore të Kosovës jemi duke bërë pjesë e kontributit shoqëror që të ndihmojmë sadopak në parandalimin e ndërmarrjes ose në parandalimin e mos zbatimit të masave të cilat tani me vendim të qeverisë së Republikës së Kosovës veç janë paraparë që të zbatohen nga gjithë shtetërorët, nga komuniteti I biznesit, nga individët dhe nga institucionet të ndryshme. Zotri Murtezaj, unë përmenda që ATK-ja që nga fillimi I kësaj situate në cilën jemi ka pranuar më shumë se 3000 ankesa nga ana qytetarëve dhe kemi edhe numrat e telefonit të bërë publik ku qytetarët mund të shprehin vërejtjet ankesat ose të bëjnë denoncimet e tyre. Si është gjendja në përgjithësi në kuptim të kësaj që po flasim? Po, saktësisht nga dita e njëjtë, kur edhe më është shpallë gjendja emergjente nga qeveria e Republikës Kosovës, dhe deri dje në ora 22, zyrtarët tanë përmes linja online kanë pranuar 3119 raste ose denoncime të cilat kanë të bëjnë me për çështje tatimore dhe çështje të ngritjes së çmimeve nga individët e caktuar ose bizneset e caktuara. Si dhe kemi 519 raste tjera të raportuar gjithashtu, po të cilat nuk I takojnë natyrës së aktiviteteve që duhet të ndërmerren nga administrata tatimore e Kosovës. Gjithsejt, pra, janë 3638 denoncimet të cilat janë bërë tek linjat online në administratën tatimore të Kosovës. Nga këto, zyrtarët tanë në terren të cilët janë edhe tani aktualisht kanë zhvilluar 1040 aktivitete deri dje në ora 22. Dhe nga këto 1040 aktivitete ka raste të cilat janë konfirmuar denoncimet e qytetarëve duke konfirmuar edhe shkelet nga ana e bizneseve të ndryshme, qoftë në mos zbatim të procedura juridike në aspektin e lëshimit të kuptuara fiskale apo konstatimit e mallit pa priorë, po njëkohësisht edhe ngritjet e çmimeve. Dhe për këtë janë dërguar 135 raste në divizionin për shqiptim të gjoba mandatare, ku zyrtarët do të shqiptojnë varësisht nga shkelja do të shqiptojnë gjoba prej 125 euro deri në 1000 euro për secilin rast. Si dhe janë dërguar 36 raste tek Inspektoriati I Tregut. Pra gjithsej kemi rreth 171 raste që janë konstatuar si shkelje gjatë inspektimit që inspektorët kanë bërë në terren, gjatë tyre 4 ditëve. Si ka qenë puna inspektorëve tuaj në terren, në përgjithësi, kanë pasur rrjedhë të mirë të veprimtarisë së tyre, apo mund këtë pasur edhe raste kur nuk ndoshta, kushtimisht po them, të mos jenë lejuar ta kryejnë punën e tyre? Jo, realisht rezistime nga ona e bizneseve nuk ka pasur. Ne tashmë kemi kriju një traditë mbi 20 vjeçare me bizneset dhe këtë rast duhet të shfrytëzoj edhe rastin që të falenderoj pjesën ndërmuese të bizneset, të cilët në vazhdimsi kanë qëndruar besnik deklarimet dhe pagesës së tatimeve ndaj kërkesave ligjore që kanë qenë. Po edhe tani, edhe në këtë kohë të emergjente, këtë kohë të rëndë, të themi,
po vazhdojnë që pjesët e muset shprehën në përqindje mbi 99% të bizneseve janë duke vazhduar me respektim të kërkesave ligjore, por njëkohësisht edhe me mbajtje të stabilitetit të çmimeve duke i furnizuar qytetarët me nevojat e tyre nga paniku i krijuar që tani me veç janë të rritura si kërkesa ndaj produkteve bazike. Për çka duhet t'i falenderoj, sepse edhe kjo në farë formë është një lloj heroizmi edhe nga ta, sepse sigurisht edhe për ta nuk është e lehtë tani me të bëhen furnizimet, kur e dim se pothuajse në gjithë rrugën toksor është përhapur kjo pandemi, kjo sëmundje dhe furnizimi me produkte tani më nuk është e lehtë. Po fatmirësisht deri tani, deri në këto momente, nga informatat që kemi nga tereni, vazhdojmë të kemi produkte prezente dhe vazhdojmë të plotësojnë nevojat e qytetarëve tanë, po edhe njëkohësisht falë punës e madhe që është bërë nga inspektorët në teren, nga stafi administrativ tatimor i Kosovës, është arritur që të ruhet stabiliteti i çmimeve dhe nga një panikë e krijuar në ditën e ajtë dhe të premten, tani me kemi një stabilitet dhe numri i denoncimeve ka filluar të bie ndjeshëm. Nga numri 1900 në ditën e parë që ka qenë, sot djetë vërtet kemi pranuar vetëm 296 thirrje. Pra kjo nuk kupton që kemi një stabilitet dhe kemi një themi mirëkuptim edhe nga komuniteti i biznesit që nuk duhet të keq përdorur këtë situatë paniku dhe kjo rritje kërkesa për produkte të saktuara. Tani, zotëri Murtezaj, në çfarë aspekte vreni më shumë ndryshim në çmime, qoftë në cilat lloje të produkteve, por patjetër në përgjithësi për çfarë janë dhënë dënimet nga ana ATK-s më tepër gjatë këtyre ditëve? Po, bazuar te denoncimet që qytetarët kanë bërë, kryesisht kemi të bëjmë me një numër të koncentruar të produkteve, të cilat kanë bëjmë me produktet bazike ushqimore, si vaj, milli, sheqeri, kripa, dhe njëkohësisht edhe produktet bazike farmaceutike të cilat kanë bëjmë me pjesën higjienike, siç janë dezinfektuesit, alkooli, vitamina C, pastaj dozat, si dhe produktet e ngjashme të cilat i takojnë fushës së higjienës. Ka pasur denoncime të ndryshme nga qytetarët dhe ne si administratë tatimore, edhe pse nuk ka qenë kompetencë jonë e bazuar në ligjin mbi administratën tatimore dhe procedurat, por bazuar në vendimin e Ministrit të Financave kemi pranuar këtë përgjegjësi dhe me kënaqësi kemi shërbyer në këtë drejtim duke parandalu rritjen e fenomenit të ngritjes së çmimeve bazuar në rritjen e kërkesave. Dhe tani me përgjegjësi mund të shprehemi se kemi një stabilitet dhe kemi një rënje të dukshme të denoncimeve. Kjo do të ishte një lajm i mirë nëse nënkupton se respektohen rregullat dhe ligjet, por lajm i mirë edhe nëse flasim për frikë nga ana e autoritetit dhe e dënimeve. Zotri Murtezaj, është e rëndësishme që edhe më tej po besoj të këshillohen qytetarët që t'i lajmërojnë rastet që mund t'i hasin në linjat që ju i keni publikuar, 0880 800, që është linjë pa pagesë, si dhe 038 222 165. Cilat janë këshillat tuaja, si duhen të sillen qytetarët që duhen të denoncojnë një subjekt afaris që mund të ketë ngritur çmimet në mënyrë të pandershme këtyre ditëve të fundit? Duhet patjetër të kenë një kupon fiskal apo ka edhe mënyra tjera se si ta dëshmojnë ngritjen e çmimeve? Patjetër që e para duhet t'i falenderoj gjithë qytetarët të cilët kanë denoncuar rastet e tilla dhe përmes denoncimeve të tyre kanë mundësuar që ne si zyrtarët shtetëror të bëjmë veprimet tona të rënda dhe të parandalojmë një rrezik i cili ka mund të jetë evident duke keq përdorur themi situatën dhe të kemi ngritje të çmimeve enorme ose të pa justifikueshme, pa arsyeshme. Dhe njëkohësisht duhet t'i bëj apel që të vazhdohet të raportohen rastet e tilla, por gjithnjë me mirë kuptim që rastet të raportohen rastet reale, dhe sepse nga këto që potencohet 3119 kemi pasur edhe raportime mos them banale, por themi që raportime jo konfirmuara, raportime
nga njëherë jashtë domenit që administrata timori takon që të trajtojë atë çështje. Andaj ju lutem raportoni rastet e juaja, po e para duhet të pajisim me kupon fiskal që në mënyrë që edhe informatat që përcillen tek ne të kemi bazë më të fuqishme edhe ne që të veprojmë në teren dhe në rastin konkret. Andaj duke bashkëpunu në këtë formë, e potencu që janë duke frigu bizneset. Unë nuk kisha dashur të them që të krijojmë këtë raportin frikë dhe mos frikë, por të kemi një partneritet e para të ngrisim moralin si qytetarët e vendit, njëkohësisht edhe bizneset, po edhe ne si institucionet të kemi respekt të ndërsjellë. Asnjëherë nuk guxojmë të shohim, edhe ne si institucion nuk guxojmë të shohim bizneset si një kategori e hajna të quaj ashtu. Sepse ata me mund të sakrificë kanë ndërtu këtë ekonomi që kemi sot. Dhe për çka dhe do të jemi falendërues edhe ne si institucione shtetërore që ata kanë dhënë atë më të mirën e moshme tyre që të kemi këtë nivel të ekonomisë sot ku jemi. Po njëkohësisht edhe ndaj atyre që në numër mund të jenë të vogël, këtë shpërdorues eventual, ne ju bëjmë dije se do të jemi të pamëshirshëm ndaj tyre dhe në mënyrë që të parandalojmë që të keqpërdoren këto situata. Unë falenderoj shumë për gjitha këto informacione, zotëri Murtezaj, vërtet besojmë se ishin shumë të rëndësishme për qytetarët. Gjithë mirat, faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt. Faleminderit juve.